Po se ne tjene, shpre se t'jeni krejt mirë, si që në te popi titullit që kjo video ka të boj me rrugtimin tem që jam konë në Amerikë. Si që dini, biletat për udhëtimet Amerikës janë shumë shtrejta. Po unë e kom përdojnë një opcion me ndihmën e VPN-it Surfshark. VPN-it Surfshark është një nga shërbimet më të njohura të VPN-it. Dhe kjo nuk është rastësisht. Ki VPN ofron disa veçori vërtet të dobishme. Smart DNS, e ndron GPS-in, protokollet të shpejta, si dhe serverit e dedikuara P2P. Tash, opcioni që e kom përdojnë me Surfshark është konë kështë. Në shtetin tonë disa foqe nuk qenën për arsye që kanë blokime. Surfshark e mundëson këtë opcion që mund hopë foqet që janë blokume, dhe përmjet IP-s që ndrohet me Surfshark. Tash, biletat e Amerikës, Maqedonia në konë shumë shtrejt. Po, me ndrimin IP-s me Surfshark, kom hitet disa foqe dhe prej aty e kom mundësu që biletat e aeroplanit mi gjetë Mali. Po kjo nuk e mundëson këto për biletat e aeroplanit, ju mundi me e shfridzu Surfsharkin për çfarë do lloj mundësie që ju keni nevoj. Si për shembull, me gjetë loja klira, ku janë gamerat e mori bashkë këtë muhabet, skina për loja. Lloj-lloj selet ndryshme mundi me bo me Surfshark VPN, duke e ndru IP-në kompjuterit. Një të kohë, Surfshark është aplikacion vërtet shumë i sigurt. Të ndihmon për ta përmirësuar privatësin tuaj, duke drejtuar të gjithë trafikun tuaj të internetit përmes një lidhje të koduar me një server tjetër të lartë. Si për shembull, me Surfshark, trafikun tuaj ju mund ta shënoni në secilin shtet që dëshironi në mënyrë shumë të sigurt. Një të kohë, ju mund të mbledhni trafik edhe nga jashtë në përmjet VPN-it Surfshark. Si për shembull, disa filma që s'muni mi gjetë në YouTube, më për Netflix, që janë shtetet e kufizume, me VPN-it Surfshark ju qelën këtë mundësit për çfarë do filmi, për çfarë do loj, për çfarë do aplikacioni me e gjetë. Kurse një anë tjetër pozitive që e ka VPN-it Surfshark, është se një akaunt mund të lidhni gjithë familja apo edhe gjithë shoqëria. Kështu që një set tjetër që e ka alo më të mirë VPN-i Surfshark është që ju informon në përmjet e-mailit nëse dikush ju bën atak prej jashtë apo sund prej jashtë, ju ka të thënë hej, dikush ato mundu me hy në IP tonë që ju bën diçka apo regulloje çështje. Kështu që për mua është shumë efektive kjo send, pasi që shumicën e kohës unë e kaloj në internet edhe jena youtubera, që s'kam qef kërkush me hy dikush mi bën diçka channelit tem me sugnue, kështu që nëpërmjet aplikacionit Surfshark unë e mbroj edhe channelin tem. Sa i përket se qysh me marrë këtë aplikacion, linkin e keni poshtë, mundi me marrë aplikacionit, me përdor, me testu se a ju pëlqen apo nuk ju pëlqen. Nëse nuk ju pëlqen, e keni edhe opcionin tjetër që paret ja u kthejnë mbrapsht. Të njëjtën kohë ju mundi me përdor edhe kodin tem që del dikon këtu në ekran për me marrë 83% lirim. Pasi që të vani pagesën, ju me përmjet kodin tem i keni 3 muaj falas. Sërveç kësaj, nëse e përdorni linkun e parë që e keni në description, ju mund të mendni VPN-in 3 muaj falas, dhe më thonë pa pagesë. Është gjithë qka e mrekullushme edhe e sigur, që që juve ju mbetet vetë me marrë aplikacionin edhe me përdor. A që kishon, kalem video. Përshëndetje njerës, jena e këty me një video të radhës. Këtë video pak më ndryshë jam të bu, njënë të po që jam në aeroplan. Edhe për momentin jam të qi, kom hip në aeroplan për me shku në New York. E dini që e kom përmenë të sërë që kom me shku në Amerikë, që që sot është dita që jam të shku në Amerikë. Masaksisht New York. Ta është përbohet gati aeroploni, edhe si jam të mujtë me bërtit shumë. Amo, e nga të bëhë gati për fluturim, që të e kam përpara një ekran. Që ka të zonë se kur kom e mërije sa kilometra e sene? Do me thonë, 8023 kilometre kom me ushtu, me orë i bjetë i ku, 10 orë. Që pash me qërë këtu, 10 orë e 11 minutë, që që 10 orë e 11 minutë dhe më konë në aeroplan. Edhe fort jam ti për i tu aeroplanit, po s'kam qa me bo. E mirë është se këtu e kam gjanë, edhe po muj me bo manevra që atu. Njëtën kohë e kam edhe gjomin këtu, që këra me mujt me marë po mjet mira prej në qjellë, ose hava.
po si të shoft, edhe si të pagina kosh shkopo se për momentin këtu është dit, të rëshimi i kohës, të është të dhja me flejt, a më dhe i qutë, ku i di shka se shkopo më të leshtë është not, këtu është dit, për edhe si e pak kukan të lapush e sapi, që ishte. Si të shoft, edhe një 40 minuta, besoj që i kanë me, deri me mri në New York, po që të 40 minuta s'po kalen kërqishish. E i bo, shqiptari pret 6 orë më kur grosha, 5 minuta nuk pret më uftohë. Edhe onë zëmë po brest, po thëmë që dripi më shpejt, dhe pas pas në i parashot më shlupi këtë. Ku ma shtu me cej se unë bina që atë të nejtë, karike, i adha është një pushim vetit. Dhe cej pushimin. Për ndrimi kështu dogo të veceja. Se jam të dorë të shkëpet karike se në të shdryp edhe jam të levrit me këto edhe e mos për zonë në e ka të shkën karike më. Ava njerës, jena këto më në fund në Amerikë, masi që kena shdryp, edhe mas aksisht jena këto në Bronx, jena këto në Unikatilin, këto të pi kafe. A duar me pi kafe? Jena me Bronx, e kërë. E kam kërë që këtë me fini he kafe shqiptare, se e kam bërë molli. Po, valoj, këshirë. Prince kafe, edhe plus këtu, ali ju me kalëzu pak kafe. Po, më ne kalëzu. Njerëve plus të të nëjse. Okej. Okay. Që shtu? Shpejt e shpejt. Ja u kalzova pa kokën dhe shmi u kalzu që krejt shqiptarja kështu për rrët. Edhe shen që Amerikën e kan morë shqiptarët nuk besojsh, ama e vërtejt po ka. I kalzova tina ta shqiptarë, e kitë ta shkejt shqiptarë. Këtu të më thonë jena si. Këtu, paramenu, në Bronx, mos me ditë që shqipë hukëshe. Dhe me thonë, Edhe pse mu ka lull, pe rrugë e kom brumë, një herë e kom lau mirë. Kina po të dush. Edhe sa të kom qizë i pikate. Ku ki qef me shkuen një? Ku ki qef me que? Në vjork. Në vjork? Ku. E përshëndes Naseri, përse mërësish se shumë ko qef në Amerikë. Shumë ko qef në Amerikë, s'ko vizë. Qere lërë që... Kam të farë elementet, mi kanë shumë do bileta, do sene kam të shku në këshirë. Ka orë me skenar, kej ka kam të shku ka. Rikatë, të këmë marë. Nese... Ma, mirë ka i din venet kjo, sa une? Qa marë? Qa shpër ti kam shku në Google? Njerës, për ju që të dhe në front, ti është youtuber. A thona një si skenar? Njove, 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 plonë. Ama jeton... Këto prej TikTok, këto prej TikTok. Po, jeton edhe fërkron në USA. Për ndryshe në shoqërimin, në udhëtimin tim në Amerikë, Francë do më shoqëron. Që si jam falënderu, sa ndihë shumë lëshë. Në mikë bini pritë që shokja. Që, më sëmë ra kërë është të paratëm, hëtë. Ka e baronë. Ukri, ajë të pimë që të kopë të edhe, anë e vazhdojmë për gjëra me shkuë. Ajde. Edhe obligimin qëtetar e krytëm, u përlajtëm se kush ka me paguit. I kina përla fort, por nëse... Pronë si pitoj. Ti përshëndesim ta shosinin se kina pagu fort. Po. Kini më botë fafë. Po.
E, kalomi, vla, hale, kalomi, dhe shifu. Shipe gjithandej në Amerikë. Stash du me qu me hongër që bo, pase e ka mërë modhe. Ku i hinë, ke hu, kejt, hajde këto. A ti qështë duhet? Ja, mu kjo në kamerë, më bo me bo vloga me ka, kësë mërë mu, pa shara. Që, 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 pa shara, lajë, ba. Nëse e kështë po... A e dishte, a e dishte ka thonë? E, a ti që e tash Alodini, pa. E tash tash shtu blenjë, e tash këta shqiptarët ku shkojnë Kosovë, kështë e fi blenjë atë pishë. Tre dolog, jumper, zara. Ngo. Oj, në fakt, bë. Oj, shqiptarët e këna mërë rrugën, ba ti hallë. Ngo, tu njësë për në Amerikë, edhe në Redini, ma thonë. As patik as du, as dukser, as trenerka, as farmerka, as pëjtë, as kur gjo, veç bjerëm shijet në argile. Një në argile të fort, që do më hëmë të shipe. Shira, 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 po të familje, shira. I bojna pak reklam. Po. Qa mëre, jo pu mëre, këtë bronkë si me shqiptarë, mëre. Mëre, këtë bronkë si me shqiptarë, shik, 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 shik. A keni qyftelia? A di mim shu? Po. Qyftelis për mene? Po. A mu në shpak me adhon një kësi? Një qytelit ti mshoje pak. Pa të luci. Qyte, qyte, një kongë. Qyre, qyre, edhe buksa ti kena, edhe buksa ti kena. I ka dhoma. Ka dhoma, ka dhoma, buksa. Ajde, tëra. Paskala pe dëze. Pauzë bis për qësën dëze. Okej. A few moments later. AM. Klasën e 8 këtë e kanë thirë Franz Duzeni. Se i ka qitë senet në Duzeni. A të kanë thirë që është? Klasën e 8, a të kanë thirë Duzeni. Se i ka qitë në Duzeni senet. Asë më rakaste për atë, në Duzeni. Se më su ka hinë Duzeni, bo qike. 3 hours later. Këshirë e Golden Eagle, më disë Amerike. O Franz. Hajde o burë. Se më shku minuta, më shku në të të pritë, o ti? Po so ka hinë, po so ka hinë. Qa mërë këtë të tjene? Mërë. So ka hinë. Mas kësër. Qëtë? A e qitë në dizë? Pas 5 orë, e këna qitë në dizë. Jepi. Se preferuara është kjo. Eee, qatë me vrup. Ai, rep, sa rep është kujtë dhe dajzë dhe. Falderë shumë, falderë shumë. A du të me dhonë tips? Se këtu gjithë shka me tips. Tu gjithë shka shko në atin me bashkësh. Bashkësh. Bolli kishtë të dito lakët. Bolli kishtë. Pja lojnë allët filoshë që se jakin a përdojnë qifte. Bo. Qe. Shumë. Një tardë në Amerikë i të bërë qëtë. Shirë, shirë, shirë. Shirë, shirë, shirë. Ka më rritë. Po para më në menejtë në përgjithmonë këtu. Menejtë përgjithmonë këtu. Ekonomia e mollë e shtohet këtu. Pa që bërë pa të Bajdenit. Po. A i bërë të mira, bërë? Një të që... Një kontrasë. A i të këshirë e flamurin dhe shqipojnë, nësë që a gjerë. Që bërë që këta rasë dhe një... Kuj me farë kukës? Këtja. Në lë Fransë se këtu, asë të në Kosovë, asë në Macronisin, a me shkun të ku që këtu. Se këtë të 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 k Ashtë më jim të shqiptarë, pa. Njerëzë, dhe kjo koko, restorant e shqiptarë. Fashëve. Jena rrasë si shpetë. Nëse nuk di shqip, hupësh.
Këtu, komuna e Bronxit, edhe kryetari komunës i shqiptar. Që pas këtë informat. Këta e le me, lash. Këta e le me, këta e. Mama, ajo, se di, me sa men, ja bon një turisti tri qatë prejnë. Po, si do qoftë? E kam thonë edhe ma heret nëse e keni po këtë video, që e kam shti mu lorë. Pse, se i është kompë shumë për tute? Me fa një për fjallurin e buen atit. Oke. Okay. Saj pune i thëjnë kaja Bilbil Dertin, midis Amerikës, që bopa. Gjiz. Dhe gjiz. Kjo është kaj bje? Ato pak karotendë dhe pak gjizë, se hana së në parë gjizë. Franci, ka vetë të shkolla e pëdallëve. Se hana... Ej, bo, loj, pa shqe më pa të Kosovës. A kërkua dhe kështë a është si Kosova jo? Si Macedoni? Bo, da po. Njej? No, a po të shirë? Bo. Se ki përhoj hejnë në shumë. Bo, loj, bo. Dhe më thonë këto, ju kena shtru shtash bukës me hongër që bopa dhe me që me hongër par McDonald's a lajkuna Amerikan burger anaj sen e bi që bopa, se mund ka mërë bopës po dhe se s'kum hongërë dhe që bopa mati s'ka një lajt, t'jajmë qëto dhe vazhdojmë tani kena me shku një vend shumë të fuër ta, që ka zhej jo jo, po si e s'pëllet, se është vlog i dy. Nëse doni mi po vlogat vazhdimisht, bani subscribe channel dhe kujtë mi like. Edhe na bani follow në Instagram e TikTok e ketë ato platformat, ma të fort atë po. Alla, s'pas ka faj, shumë e fërsh, da? Ka se mara kaste pra? Ka je balu. Me në mirë dënimi... A mund shë një me shpikue? Okej. Se i nga këtu live për momentin TikTok me Sujukit. Me Sujukit. Hajde, që ka nga të bohe? Live-in edhe pak sa qëpëndohet, edhe do me thonë. Nëse na hupim kena me bo një dënim që atë thot Sugja. Oke, oke, po. Oke. Edhe, nëse për shamur tash Sugja hup, na kena me adhon një dënim, këj ka me bo video atje, edhe na që jesim bërë. Oke. Oke. Oke, a e pranon, bo Sugja? Ka huqë shumë. Ata be? Nuk e di. Oke. E për njerës, kalaj. Kush ka me qu gifta njerës, ka me dalë të unë në TikTok. Hajde, në vlog ka me dalë. Kështu që, rini hazër për me dalë në vlog. Johan Matusha i falim. Për ndryshë shpërndon e lajfin, hajde. Shpërndon e lajfin. Kush ata e shpërndon lajfin atë të dalë në vlog? Kete emrat janë të dalë në vlog? Vlog, e ka që unik, se do hankret, ju shka jeni këtu kini me dalë në vlog. Po, pra. Pra, e nga të fitu një metin, nga të fitu një metin, 1 minuta 24 sekunda. Ajde, ajde, na i kush në taqojë, na i tren se del në vlog. Ka me dal në vlog, ej. E, në vlog jeni, në vlog jeni. Ajde, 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 ajde. Ale, udini e të qukë tu. Ajde, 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 ajde. Shik, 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 sa e kore dini. Au, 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 u mitën të qukë gifta, ej. Pa, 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 pa. Njës, kejt jeni në vlog, kush gjunë, që tash kushamull, e ko minutin e fundit me gjujt, në vlog jeni edhe ata që na fitojnë lojën dhe më thonë fitues ma qartit. Ajde, Bajrami! Edhe dinimin do e bojnë na këtu, do më thonë me e zgjedhim edhe shumë. Sajt ti, sajt Nuredini, falmberi shumë lë shumë anë. Ha, umetën, umetën të që gifë. Qire, qire shtash fundi, njerës, njerës më zeleni se kanë imeti përgjujnë shumë në fundi. Ajde njerës. E fitum lojën, e fitum lojën. Qërë që shkryt lojën, stash me një qëf qëfa raketa. King Jelko, falimderit shumë lo shkomar. A e fitum lojën? Minat e fitum lojën, a 22 sekunda. Edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak. Allah fali, Allah shtoje. Qërë, ajde, në moment i fundit. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fitum non e motër, fitum win! Ditë të remirë, Sugja! Falim dirit shumë, hajde, shtë të shonë këtu.
Giftera. Gifterat janë këta. Shko dhe ma poshtë edhe ata që e kanë bërë lojka, dhe më thonë hinë këto. Pa. A vëshe. Këtë ju që keni bo, faleminderit shumë jetonit, jau ho zemrën. Edhe dhe më thonë, denimin, një vlog të mëre. Denimin zgjellë në kush dëni për një metin, kena me qitë një vlog, me një denim shumë qartë. Jo le, po keme bo denimin, kemë u gnaqti, oj, lo, qka jem. Edhe kemi një gjëzu denimin, na që njëve në më të shumë. Jo, tash nuk e di. Qa ti kalëzën e shfar denimin, një lu kryp. Le, më shfar një lu kryp, këpë kryp halë për qep. Mu ly me keqa. Ki kryp edhe ko, si ku gjojit. Në hangë biber me uj edhe limon. Keqap në kryp. Falja, jo, Abdullah, nuk falët. Nuk falët. Me hek flok. Ej, a i di shka kime po denimin? Hajde, që Alaudini për ta jep denimin. A dhe që kime po dënimin? Ermal dhe kështë, ka ozën, falemderi shumë për ozën. Ngobe, ngose, s'kina vaktin ato i në qizu vlog. Bane screenshot këto që kanë, këto donator të e Froncit edhe që ti në story, dënim e kje. Oh, ju s'kina me qitë në vlog. Me bo këni video të buë, që me qitë po, në vlog dënimin. Po, video për shemë, këtë qka? Ok, ngon. Për shemë kë, s'ka debre, s'ka debre se këto jenë. E debre, pa, s'ka debre, s'ka të bojë. Do me thonë, denimin, suja i të mni. Denimin e ki, ki me lyf tyre në ketë me keqap, do me thonë kryt, një keqap komplet ki me djelë në kryqështë. Me bo video, edhe e ban video në kështu për landscape për YouTube, edhe na e qesim të vërë. Dhe ta pranon? Suq, ti denimin du të me mojtë, s'ko atë pranon? Apo? A je të mni? Po një keqap e. Një keqap për të bërë, një euro, gre. Sa ma? Një euro, që të një euro, ja t'i gujna që s'ko me ongër, ose, mëse, s'ko me përre qimë. Ne, bë, ne, bë, fëllerante, në ati këshme dhe me, ka të një është qimë. A i di shka? Unë apet kisha thonë në mamit, dhe ti nxerë këto, në story që donator të të se, e kam meritu, kanë që u parë, e? Na, e kena për në vlog, ke që të vlog që i të bërë, denimi du të në kone dhe në vlog. O, ma shka e të ka shkuj këtë zonë, e vlog. Na, le me zonë, në të të tësh, i tham me bo denimi, me liftirën, me gëshapa, dhe me na qënë video, të tësh nëse na qënë video, mi, nëse nuk na qënë video, në dini se ka majtë denimi. Suja, pa, a ma duhet me majtë qësë qësh? Pa, apo qëmi për qëtë? Na duhet me shku, me vazhdu me vlog. Papa! Njerës, këtu janë ato e përfundu, do me thonë, videon. Sa ma shumë share me bo që edhe aj që se nje, edhe aj që se din për shumë këtë channel me bo subscribe. Këto, shumë e kam që pu fort, a? Jo, e kemi të kejtë, e kemi të. Kale, shumën! Bak! Ata një falim dherim e veçan, shkom për Surfshark, kurse ju mos haroni, linkat i keni në description, kurse për me marë ekstra lirim, mos haroni me përdor kodin Alaudin për me marë 83% lirim.